për cilin. I pari është bunkerizimi i Partisë Demokratike, i dyti është rrugën me çdo demokrat nga më i thjeshti në bazë dhe deputetët në qendër e kemi së bashku. Pas zhbunkerizimit të partisë, kjo seli do t'i kthehet normalitetit, aktivitetit normal, kjo do jetë e hapur për çdo demokrat. Kjo periudhë që ka kaluar do t'i përkas së shkuarës, do t'hidhet pas, nuk do të dëshiroja që as ta kujtonim këtë situatë që ka kaluar Partia Demokratike dhe Demokratët, do të shohim përpara të gjithë së bashku, sepse nuk mund të rim peng i hijeve të bunkerit, as i mentaliteteve të vjetra të përçarjes do të bashkohemi dhe betejë do të jetë me regjimin për të arrëzuar një regjim që po ju pi gjakun shqiptarve, një regjim që në asnjë vend të Evropës nuk ekziston në këtë formë kaq mizore sa këtu në Shqipëri. Zoti nuk ka bashkë me brava detyrë të binduara dhe rrave termi lulzim brava, të pak të ndjen nga komunikimi sot Berisha. A ka bënd më për lulzim bashën në PD? Në Partinë Demokratike ka vend për çdo qytetar të lirë të këtij vendi i cili nuk pajtohet me regjimin dhe është kundër këtij regjimi. Sigurisht nuk do jetë parti më as e bravave, as e blindave, as e dyerve të mbyllura. Është parti e dyerve të hapura sepse si parti e tillë është themeluar në vitin 1990 dhe është rithemeluar në vitin 2000, në dhjetorin 19 dhjetor të 2021-shit. Kjo forcë politike e hapur për të gjithë, për Lulzim Bashën, i cili do jetë një nga kolegët tan dhe për çdo kënd tjetër që është do t'jap kontribut në këtë parti. Zotin e projektimin ku zotin